është ndjesi e dashur ndonjëherë, kur nis të eksplorosh një udhëtim vetëm. Kemi në zakone, nuk nisemi kur në ullë të pashëqyruar, por provojeni njëherë të niseni pa njerëz, dhe në fund do të thoni se sa vend të bukur që kemi. Se rastësia të sjell njerëz që të bëjnë të ndjehesh mirë. Se si është e mundur që ky vend i ka qejfe të mëdha, po aq sa hallet, dhe se pasioni duhet të ngjallet për të kuptuar tokën tonë. Sot do të vizitojmë njërin nga fshatrat e komunës së Bërvenicës dhe do të ndjehemi mirë. Si shpo edhe shikojmë nga filmimet dhe nga pamjet, dhe do të vizitojmë sot një fshat me shtëpit më të bukura, të themi në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Do të ecim në përfshat, do të takojmë njerëz të thjesht, do të takojmë fermer, do të flasim për të mirat që i ka ky fshat, tokat prodhuese, dhe në mesin e një natyre kaq, po kaq të dashur, po thuaj se gati pranverë. Me të hyrë në këtë fshat, ju mund të shihni pamjet manicë të shtëpive, natyrës, infrastrukturës dhe pastërtisë. Ndërsa hapësira në mes që e ndan lumi vardar e shton jeshin, dhe shton dëshirën për të jetuar dhe vizituar këtë fshat. Një mrekulli në vete. Tenova është një fshat i përzier maqedonë shqiptar, ku banorët e këtij fshati janë pothuajse të gjithë të ardhur. Ne kemi ndaluar këtu në qendër, por edhe në qoshin e fshatit, siç i thon, dhe si udhërrëfyes do ta kemi zotin Muhamet, i cili është duke na pritur. Përshëndetje, si jeni? Si kaloni? Si jeni? Jeni mirë. Mirë, falënderit. Si është jeta këtu në fshat? Jeta më mirë nuk mund të bëhet as qytet as kundi. Ne jemi shumë të kënaqur se i kemi kërkë mirat e fshatit. Kemi xhami, ambullantën tonë, shkollën tonë. Kret mirat i kemi në fshat. I ka kret të mirat, edhe unë siç e përmenda në fillim, është fshati me shtëpitë më të bukura të themi në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Mund me thonë edhe ashtu. Është një ndër fshatet shumë i suksesshëm dhe i ka shtëpitë më të mira. Përbët 50% të gurbeqarve që punën jashtë në Kroaci e në përvendet e ndryshme të Evropës dhe ka investimet të mdhaja, veçanërisht në shtëpi, dhe mund me thonë që i kemi shtëpit më të bukra në fshatin të Nof. Po, cilët ne doja sjellim, do ecim më vonë t'i shohim. Pa në siguri. Pa tjetër, nëse janë edhe banorët aty, apo jo? Ndisa janë banorët, ndisa shkak i gurbetit, që ashtu si ka një kërkret, edhe ato ka shku për jashtë për një eksistencë më të mirë. Fshati të Nof ka dhe një tradit qytetis në bitë 200 vjetare, jenë marë pa babalarët tonë, babat e babalarëve tonë me gjyeti, edhe miren e me tri. Edhe kemi një 30 antar aktiv, kurse jo aktiv janë në bitë 150, kurse aktiv jemi një 30, që kemi takimin të zama ke klubi gjyetarëve që do mëngjes me 6 mëngjesit. Mund të ima të erë të zama. Po, apo? Mund të urnoni të tapim një kafe bashkë. Pa tjetër, panderi. Panderi. Që ndër kafenet me pasër në fshat. Është edhe si kafene e fshatit. Po, kafene e fshatit. Po, ashtu bënë edhe ushqime të ndryshme për punëtorët që nga jashtë punojnë në fshatin tonë. Është i specializum pronari, për ushqime, ka kuzhinë shumë pastër. Ushqime tradicionale, apo? Përgjësi, bon, që atë ka i hamne, që baba
pleskavica, shari, hamburgera e qashtu. Do të thënë kreti i pregatit. Kreti i pregatit, edhe punëtorët që vjen nga fshat, nga jashtë punojnë në fshat, ushqimin e krimkik. Shumë mirë. Gjatë bisedës, duke të bisu me një banor më ta se duhet të ta përmendni, ta cekni se është një ndër fshatrat më mikpritës, cilët presin turistët ose të gjithë ata cilët vinë mysafir këtu. Qashtu jemi. Në një pjesë e fshatit miret me gastronomi miret, dhe atë mikpritjen e kemi në nivel të lartë e kemi, po tash nuk janë kret në fshat, se ka fillu sezona e punës, edhe që shumët janë në përbuk vete, po që këta që jemi në fshat, jemi shumë mikpritës. Gjetja ishte aktivitetit e novasve, zakonisht gjatë ujkendeve, dhe shërbente si një ikje nga e përditshmja. Në regull, të fillojmë pak për gjetin, më trego. Për gjetin... Cilën ditë më së shumë ti? Gjetia më bëhet ditat e shtuna dhe ditat e tjela. Po, në 6 mëngjes fillon gjetia. Prej 6 mëngjes? Po, fillojmë prej këtë klubi. Përse aqë herët? Zëmë. Po, gjetia ka herët në mëngjes e ka. Dhe kafja është klubi çdo herë i qelë, para se të vinë gjyëtarët, 5 e gjise kemi qelë, i pret gjyëtarët, dhe ka një veçanti për shkak se është klubi gjyëtarëve, njëherë në mujë në qarosin i kemi kretë papare kafet në gjesim, papagjesi kemi, ato i kemi nga pronari, po. E, për ndryshën e vetë paguim, pim, ka një kafe ose ka dimë në gjesë, edhe dalim pastaj i shkëm në gjyëti, me zagarët tonë, me qenë që janë adekuat për gjyëti. Do të të gjithë njëri prej antarëve ka nga një qimë, po? Ne që jemi aktiv, nga 30 veta, gjyëtar aktiv që janë, ato kretë ka i ka një ose ka të qenë gjyëti. Dhe në cilë pjesë nëse shumë të shkojnë? Ma shumë shkojmë në malin e thakë, pjesën e malit të fshatit të nofë. Dhe qëfar gjuhet? Ma shumë gjuhim e kemi leprin, lepr. Po ashtu e kemi edhe delprën, ka edhe ujqë. Ka edhe ujqë? Po, ka edhe derat e egrë. Po, derat e egrë më në gjithë. Edhe ato i gjuhin, po kemi fshatar, bashkëfshatar Maqedon, bajapi Mative, ose që ashtu, derat ose dini miku të Maqedon. Mirë, sa ndonë zakonisht, sa... Gjuhetia. Sa mund të gjuhani për një ditë në të cilën dini për gjuhetia? Po, djerë ka kohë e drekës. Ndonë dhe njëherë që mos ketë asfak po. Kapshë? Po, e në nuk dhe ishtë interesanta i si sport nëse çdo ditë vritet diçka. Po ajo është ajo e mira e ti sportit, që nuk ndodhë çdo ditë vrasim diçka, po shkon një javë, ose dy javë, ose tre javë që të vrasim një lepër, edhe e bën pak më atraktiv atë sport. Dhe më pas me siguria i lepëri, vini këtu bashkë me lepërin? Po, vini bashkë me lepërin, edhe shkojmë në për shpijat tona, si kush në shpijt vete, po qëllimi i kreti gjyëtis nuk është gjyëtia ose vrasja e një lepri, po sa është qëllimi është me qenë bashkë, me shoqëni, me hëngër të shkenë malë, me bisedu, temat ndryshme me gjyëtis. Kur je duke rrugëtuar, kupton se mundësia për zhvillim në këtë zonë është e madhe. Tereni është pjesërisht kudrinor dhe pjesërisht fushor. Por këtë ditë, do të kuptonim se ky pozicion i favorshëm gjeografik ka veç gjallërinë e natyrës, por mungon ajo e njerëzve. Shikoni se sa të bukura janë duke ndërtuar shtëpitë këtej. Pra, një kulturë tashmë gati perëndimore po vjen dhe po pushton këtë fshat, e cila duhet shkelur. Parë dhe prekur pa tjetër. Kjo është lagje e parë që do ndalojmë dhe do të nisim prej këndejmi aventurën e kësaj të djele. Shtëpit e bukura dhe vilat nuk janë të rezervuara vetëm për lagje elite të qyteteve të mëdha. Por kjo është edhe në njëri nga fshatrat e Pologut, komune e Bërvenicës Tenova. Një ndër shembujt më luksos, janë shtëpit shumë të bukura në këtë fshat. Janë dy shtëpi të agjësef të cilët bie në sy që nga larkë.
shtëpi me 1500 metra katror dhe ngjyrë të bardhë të arit. Jash zakonshme të shosh detajet e këtyre shtëpive tamam si porte pallatit mbretëror. Gjisefa ishte duke më treguar me mallë dhe dhimbje të kaluarën e tij. Pasurinë dhe modestinë si nga jashtë, por edhe në shpirt, rallë mund ta shihja. Jetonte me familjen, njerëz të mirë shumë, më besoni. Gjisefa foli edhe për historinë e tij të emigrimit, që në moshën 5 vjeç, duke përmendur faktin se shpeshherë jeta të rezervon surpriza të bukura, jo pa vështirësi. Por, e rëndësishmë është të mos heqësh dorë kur nga qëllimet e tua. A Gjasef, si e, si kalon? Maher me puqin, maher. Në gëzohen, me shëndet jeni mirë. Po, maher, jam, po... Më trego kur ishe i ri, me qëfar je marë. Si ke kalur rini, kur ishe i ri, bie, puqit, si ka qenë jeta në këtë fshatë. Baba jem rënë të Nërvatsk, punon të me sadëllet në Zagreb. E në mu mërë murë si calë, ku shkova a gjelë, e një rova njërë 8 vjeqë në Zagreb. A, prej fëmi ke qenë? Po, fëmi a gjelë jam. Këtë, cëllë zhivotin njëm a gjelë u më rao. Por ajo që më rëfen të malëngjen të jo pak, babajnja kishin vrarë që në moshën 11 vjeç, dhe nga jo kohë, fëmiria e gjitha i ka kaluar me punë dhe për kushtim nga një mbëltore e vogël, sot në një poreç të tërë, sot një nga më të sukseshmit në fushën e gastronomisë. Po me së dëllit, së që qarë, a më në qëj, Allah i ka dhënë kjotë. Po ka rrit shumë, ka rrit. Ha? Ka rrit shumë. Shumë. Shumë, zotin. Kjo dalot, edhe nga si palat mbretëror, apo? Nuk e pajtë sa dhe kushtuve, sëllë i të shumë të bësh, sëllë dhe ma erën e jakë, më më vjen shështicë. Po. E ja potpisa ati inxinerit, e në i thashtë, mi bësh A kategoria. Ma e mira, edhe ma të mira janë. E ne i boni, shëqirë, ma e. Mirë, kur zjo është më njësë? Zjo është herët? Herët. Herët, sa bajnë, fali. Po? Na vakët, ku duhet, këtë, këtë. Ato, amon, që shumë që së neci. Më zotë, dole më zatë e këtë kështë të hecë. E në më këtë shkopin e vogële, nuk atë qëtë. Po mirë, shumë mirë. A nja që shumë ma e. Gjina të thomë, këtë. Tani me kë jeton këtu? Ha? Me djemë të jeton, apo? Sa fmike? Me djemë, me djemë. Trej më ujra e ke njoni, trej më ujra e ke njoni. E na gje ku ha njoni shpaj, njoni shpaj. Po. Të dive u këmbu. Janë njëjtë të dyja, tash, ha? Po? Janë njëjtë të dyja? Njo, një feja janë. Një feja janë të dy shpajet. Ki mali janë këti jemi, vlasnishtë. Njëra gje për ti kudrës. Po pas ki shumë do, ka gjësit? E ne, haqje, kom shau pia i druni ku duket, e ne shau që qenë... Tregom në shtri, kur ke qenë? A. Kur ishë ushtar? Ushtar... Si ishta jo ko? Une ushtar këm konë shumë merë, e ne tite ma dhatë general qinin Sarajev, e ne ma pa ato zonë lumë mora generalë, që shqiptarë une generalë. A, unë e kishëm në logorë 150 shqiptarë, ato i ngjitin shqiptarët. Unë e ma pa i dilëshëm zotën ato vëjnë të krigu, ato i refin, ato. E në ma pa unë e pashë i zonë sfaqa shumë. Lubo mora, e në lashë që së nërëshëm ma të platën e generalit, gjëgoj nëna në familjen të uketë. E në shkova në poreqë, e në poreqë ataj më ndimaun e istriant. Istriant më ndimaun, më dhanë bogatëso, më dhanë të qone, më dhanë të si, këtë va paguta në pare u këmë dhanë uve të tepër. Ku duhet, amën shumë kanë bëgë ndërë. A ke një të mbesa? Mbesa, këmë,
Plota. Motra kom trajet, të trajet e mbroma që më ka vdik para një mush. O, oh, ngushtim. Më vdikën të trej motrët, e nëse një pash gjall, kete pash, të e bu darsme në qëti, tau. Po. E në atë natë nesit, sos darsme, në nesëm vdikën e ju shkut. Qire... Po, ashtu është jeta, po. S'ke qëfar po, bënë? Po, u kumë di ma, u kumë bu motrët këtë. Po. Kanë dikonët e vete, kanë këtë. Pshati shumë i mirë këto. Ha? Pshati shumë i mirë, pshati të nofë. Super. Nuk ka greshk. Po, më la një përshtypje shumë të mirë, edhe shtëpit janë njerë zakonshme të bukra. Nuk, jo, jo. Nuk i kanë pshatra tjerë këto. Në, jo. Gjinat të thavush. Po. Gjinat të thavush, këtë këtë. Të gjithë që punojnë në Kroaci janë kryesisht shqiptarë nga Tenova. Dhe kjo traditë këtyre banorve përcillet me unifikimin brenda familjes, si në kulinari, po ashtu dhe në gastronomi. Është e çuditshme se si fshati në fakt të lehtëson. Të gjithë pikpyetjet e jetës tënde ti e haron kur nisesh për në fshat. Dhe vetmja gjë që don është të nisesh edhe njëherë nga e para. Nga e para në Tenov. Fjala që vjen, duhet gjithmonë një fshat i ri për të kuptuar rëndësinë e përgjigjes. Matej, do ndalonim edhe në ambulantën e fshatit, e cila me renovimin e tërësishëm nga buxheti i vetë banorve, ishte shndruar në një ambient të jetë modern, punimet e së cilës kishin mbaruar sipas planit dinamik, ku banorët e Tenovës merrnin shërbim me efikasën hapësirën me standarde të larta kualitative. Ambulanta e re, e të ndërtuar, dhe të shohën ku është zyra e mjekut. Mirë dita! Si jeni? Si kaloni? Si kaloni? Mirë, falënderit. Okay. Si është të jesh mjeke këtu, në shërbim të banorëve të Tenovës? Është knaqësi të shërbesh banorëve të Tenovës. E sa vite ka që shërbeni? Unë tash jam mjekë e re, dhe me thanë nuk ka asë një vit që jam këtu. Ah, shumë shpejt. Po, ka pas mjekë të tjerë për para. Po, sa mi kemi gjithë këtë ambulantë? Jeni vetëm ju apo ka... Jam vetëm unë, dhe me thanë punohet vetëm me një ndri, deri ora 2-3. Dhe ka banorë këtu në fshatin Tenovë, si është punosh këtu? Ka, por shumica e banorve kanë emigruar jashtë, kështu që ato që janë. Sepse pjesa më e madhe, bara më e madhe ju ngelet juve këtu në fshat. Po. Një smuri diçka, një dhimbje drejt. Ne jemi në shërbim të tyre. Ju jeni banorë këtij fshati apo jo? Jo, un jam banorë e fshatit Radiovc. Prej Radiovc, do të thonë ton në këtë ditë. Tenova është një fshat fetar me xhami dhe kish. I vetmi fshat me njerëz që nuk i ashtrin dorën askujt. Fshat human, pa krime dhe vese, dhe unik me njerëz punëtorë të zgjuar. Xhamia ishte njëra prej më të vjetrat në myftininë e Tenovës. Xhamati i kësaj xhamie vendosi që në vendin e saj të ndërtojë xhami të re. Për shkak se koha e bën të vetën dhe xhamia është gjendur në një situatë shumë të rëndë dhe të rrezikshme. Për tubimin e xhamatit dhe kryerjen e namazeve. Xhamia e vjetër e fshatit Tenov është ndërtuar në vitin 1689. Kjo xhami, me një distancë kohore prej 315 viteve, ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm për jetën dhe zhvillimin e jetës fetare, por edhe kombit shqiptar në këtë fshat. Edhe pse kjo xhami ishte njëra prej më të vjetrave në mëmfitenin e Tetovës, xhamati kësaj xhamie vendosi që në vendin e saj, ku është tani, të ndërtoj një xhami të re. Xhami e re të cilën do ta vizitojmë më vonë. Interesante këtij fshati është se i takojnë dy feve, islamit dhe krishterizmit.
shkaku se jetojnë maqedonë dhe shqiptarë, ku xhamia është përballë kishës. Dhe tani ishte qasti që do të na bashkohej edhe imami i fshatit Tenov, Ismet Murati, i cili më bëri ju pak përshtypje, dhe ai një pjesë të madhe të jetës së tij e kishte kaluar në Kroaci. I ka gjithat mirat edhe llogaritet një ndër fshatrat më të vjetër, më të lashtë, për lashtësinë e këtij fshati, dëshmon edhe xhamia të cilën e kemi përballë. Ajo është xhamia e re për momentin, por këtu ka qenë xhamia e parë e ndërtuar, ndoshta ndër më të vjetrat në Polok. Mirë, kush është tani imam i xhamis? Këtu është Vajdini, është banori i fshatit Kamion. Është banori i fshatit tjetër. Është imam shumë i rregullt. Ndërsa ju jeni imam i xhamisë së re. Unë jam imam i xhamisë së re dhe jam banor i fshatit. Jemi banor i fshatit, secili më vonë do të shkojmë ta vizitojmë edhe xhaminë e re. Disa nga imamet prej viteve 1920-2006 në fshatin Tenov janë Hoxh Neimi nga Tetova, Molla Imeri nga Tetova, Hoxh Ismeti nga fshati Gredec, Hoxh Samiu nga fshati Forin, Hoxh Ilmiu nga fshati Forin, Hoxh Jahiu nga fshati Qelopek, Hoxh Sadriu nga Përshepca, Hoxh Gjumaili nga fshati Sedlarc, Hoxh Besiri nga fshati Miletin, Hoxh Ibrahimi nga fshati Forin dhe Hoxh Vajdini nga fshati Kamjan. Tani më do takonim dhe plakun më të vjetër në fshat, 94 vjeçarin Alxhën e Shtref. Ra rendi të vishë këtë uan. Po. A në shikon e misione, ta në shë? Në ke pa në misione? Se nga, në në kisha televizini, kisha gjë, këtu pratë që ka shkoshin, ka bëjshin, ka... A u pëlqejnë e misione? Në qish, ha? U pëlqejnë e misione? Mirë, shumë mirë. Po të shtë i puna, pata, ne. Mirë është kjo. A gjë e Shtref, sa vjeqar je? Sa vjeq je? Po, jem 94 vjetë, për 5 jem afrahu atajnë. 95 vite, edhe shumë vite trosh. Nuk jenë shumë, po unë e kom bua lavë, ka rrau 120 vjetë, ka rrau majrën. Ne kemi mini vjenë këto shumë bukur. Shumë vend mirë, vend rranë, e kemi qohë mirë, me shimishë, me gjithë, regjatë versën, shumë mirë. Qëfar ke ngrënë ti si ka që shëndosh, 95 vite, mirë, o plonë. Qëfar ke hëngër gjithë jetës për ushqimeve? Gjë ushqimeve, ma shumë me të zëllë këtë jemë bajtë, me tamë. E keni t'lopë sa? A e ke blej? Që përgjë prama, kur diqka me të lovej të shapi, mulli për keve pak qumë shë shumë. Edhe që të sonë, asane? Po në mirë? Kësia, onë se rëndë shumë, po. Unë e mirë jëmë knaqët shumë. Shumë knaqët. A që e Shtref, sa fëmi ke? Fëmi? Kom 3 djemë, Allah e mi ka falë. 3 djemë? Edhe një qikë. Ajo qika është në Zvicër. Jeton jashtë. E djemët janë këtu apo jashtë janë? Këtu, njënë janë Zvicër, di jenë këtu, po nëjmë këtë plakat e venë. Po. Më të mirë, nuk shife në fartë. Ato. Po, tash më angazhime, me punë. Shkoj njërë në punë, në punë, shkoj njërët. Plakën e ke plakën? Nuk e ke. Plaka. Se ta qëva malin ta është, apo? Për qatë vesën, plaka. Shkoj mirë shumë. A gjë Shtref, sa orë azjohesh? Azjohesh shumë herët? Nuk ka shku herët mërë që 15 vjetë e ka shku. A, ka ndru njërë, 15 vjetë. Shumë mirë. Ajo ishte i menjë me shumë. Nga ishte nuse, nga ishte bi? Bi, nga ishte? E që grani ishte. E që grani? Që grani. Ajo ishte të bacinkë. Po s'ke që ka bërë? Jeta vazhdojnë? Valaj, e vazhdojnë. A zjo është herë të që Shtref? Kafe, në kur e pinë më njësë?
por më gjës ngrohëm 7, ata më kanë vënë kafën, ata më kanë vënë hazër, po mirë po, unë e hujnë e kënë të keqë, vej për këtu ka një qaj, vej për mërë mali për shokët. Po, ti shokët. Shokët, ti shokët, e në pratët, shokët i shokët, sa prej një këpërën, këra bëjnë. Po. Koha ka erdhë ashtu. A si ishte koha kur ishe? A ishte më mirë atë? Pa, shumë mirë atë. Më mirë ishte? Punë, fukralëk po. Para puna shkonte. Shumë mirë. Ju me qëfar jeni ma? Qëfar keni punu? Keni pat lopë dhe? Punë, 26 vjetë në Dalmaci këmë punu. Agjeshtre kishte t'i pare fshatari dhe duke e sikur të robëronte me shikimin që i spikaste në paraqitje. Vjere me njerë se sa njeri i dashur ishte dhe mos kokëqarës gjithashtu. Po kaloni mirë duke rëfyër jërë zakonisht mirë. Darës ma si u boshin? Darës ma të këve kemi boshve, kemi bo darës ma të këve kishëm i darë në tjere për darës ma të bërë. Ma interesante ishte. Interesante në ishin, po. Që din vetë. Dasë të reqatë versën. Reqatë versën. Ta është bënë më ndryshe? Po ndryshe për një kohë dhe të shumë në tje. Madi për birë. Vilë një admirane për anin, për një valet këtu, vendin këtu. Këtë mirë. Vend plokë, së këtë mirë, a? Breqat versen, mirë, shumë mirë. Shumë falënderit, Agjeshtre, kalofsh mirë me jetë të gjatë. Jo, që të doni, shkojmë ke shkojmë jetë. Po, të shkojmë dhe vizitam. Pas ju larguam nga Agjeshtre me premtimi se do të vizitonim sërish në shtëpinë e tij. Për asnjë qast, Zoti Muhammed nuk në lëshon të pa treguar mikpritjen duke na rrëfyer edhe ca për fshatin dhe gjërat karakteristike. Dhe si shpo e shini dhe ju, çdo gjë po shkonte mirë. Jemi një ndër fshatat më të mirë në Polok dhe më të pasur. Ne kemi mbi 30 vjet kemi në kanalizim. Kemi ushqyer. Keni krejt kushtet. Kemi ambullantën tonë, kemi shkollën tonë. Krejt sendet që ka fshati, kemi di xhami. Janë ndërtuar me vetë kontributin e fshatit. Po, dy xhami. Njëra xhami atëherë si vjen në hyrje. Kjo xhami e re. Po, xhami e re. Po, ne atë kemi xhamin mbi 300-400 vjeçare. Kemi atë tregoje hoxha i fshatit e din më mirë historinë e xhamisë. Po. Ta shkojmë në drejtim të xhamisë. Po, shkojmë në drejtim të xhamisë. Ne kemi lumin Vardar. Po, lumin. Nga cila anë kalon? Si? Përmes fshatit kalon, apo? Përmes fshatit kalon. Afër xhamisë aty dhe shikoj vëlla. Si më thonë, një pjesë ne kemi një 30% të fshatit punojnë në Kroacia, në bregdetin e Kroacisë. Janë shumë sukseset, janë ndër edhe më të pasit në fshat. Me kulinari janë apo... Me gastronomi. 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 Veç gastronomi. Janë shumë sukseset dhe shumë kanë kontribu për fshatin, veçanërisht njerëzve që nuk kanë pas shtëpia. U kanë ndihmu. U kanë ndrejt shtëpia. Jo u kanë ndihmu, va kanë ndrejt shtëpia. Prej në fillim djerë mbarim, me ngromje qëndrore, me uj, me kretë mirët, me izolime, më kemë bërë shpia moderne, jo shpia se vesh përfaqe zi. Ti ndimash edhe një banorit pshatit. Po ashtu kemi edhe shumë kurbeqar, kemi në Zvicër, kemi në përvendet ndryshme të Evropës, shumë kurbeqar, shumica janë të suksesur. Po. Edhe çdo herë, çfar nevoje ka fshatit, mund me thonë 100% i fshatarve janë në gjengje të ndimojnë maksimumit për qëfar të që bëhet fjallë. Po mirë, ju me qëfar mereni? Unë mereme në gastronomi në Kroaci, unë këm shku pak si vonë, këm qenë tregtar në fshatë. Sa vjeqarë këm qenë këm këm ikë jashtë? 32 vjeqarë. 32 vjeqë? Po. Po nuk këm jenë shumë vonë? Po këm jenë 2000 këm shku nga kipen, dhe gjë këm një banesën time, këm restoranin tim. Njerë këmë qenë fillim me qira. Dhe si është jeta? Atë merë mandëm dhe njerë për shatin, në më thamë për shkumë. Po, në merë. Merë, apo. Nuk është temë, gjdo mërgjërimtar,
që është jashtë e merë mali për vendin e vetë, pa. Për që këtë gurët, për kretë, për njerëzit veçarisht. Ama ne kemi një përparsi në kurbeqarë të Bregdetit që jemi në Kroaci, se ne jetojmë 6 muaj atje, jetojmë edhe punojmë, edhe 6 muaj zimrejmë në fshatë. Në fshatë. Në shumë. Tani, deri cili muaj dhe qëndroni këto? Shumica tash me marsin dhe fillojnë me shku me i hap lokalet dhe bëjnë organizimin e punëtorve, ose i problem numër një që e kemi klasa punëtore, kamarier, kuzhiner dhe qashtu dhe nisë edhe sezoni verës në Kroci tu pregatit tu arë punëtorët tu i hap dugojnë qashtu dhe në kohë nësodit dita ikon shumë shpejt shumë shpejt, po shumë shpejt, shumë shpejt. Shtëpia juaj cila ishte? Që jo si e këshirin për i këtu a, tjo më lartë po. E kom krej vjetë dhe kom hinë mrenda. Po, edhe ju keni shtëpi të re. Për talin për jashtë duhet, po, me fase. Unë nuk hinë atë grupin e ato elitës fshatit që kanë ma shumë pare. Jam një po, mesatar. Mirë, si të qovë sërishë një mirë. I kem kushtet e jetës kretë, s'na mungon asem. Edhe, shëndetje është për gjitha. Jemi shëndosh, kemi harmoni po. Familare. Po jo, veçune, shumica e fshatit janë në djendje, shumica. Veç ka një 30% që janë shumë pasër. Po, shumë. Shumë pasër. Kjo pjesa këndej kujt është këto? Kjo pjesa... është e fshatit apo është ndonjë banori? Sepse që nga një pjesë të këshme madhe. Është në vëdi në si të cek i kretë. Tu ka pas të shpi Macedone. A, vendi Macedone. Që Macedone. Dhe i kanë shqit vendet, bas 2001, bas kësme, i kanë shqit vendet dhe kanë dalë në Brevenic, onë të Tof, ose kanë shku në Shkup, dhe i kanë qitë për paret mira. E tu ka pas tre shpi i Macedon, kurse një pronar, Nuriman Bilali, pronar nga Kroacia, po ashtu miret me gastronomi, i ka blej, i ka paguj me 100.000 euro, dhe ta shë pësedon djali ati. Po, është prona e tjetë. Po, prona e tjetë private. Po mirë, si keni këto raportet me Macedonë të pshatë? Raportet nuk kemi pas, ne asë një farë konflikti me ato, ose mos marveshje, po shdo sentimi... Nuk keni patur problemet të mi? Jo, asë një herë, no. Ato bashkjetesa fshatare ka qenë gjdo herë. Ne blejmë kreative dini vich, dini gulak, si i thone, ne këto... Po, merën edhe ata me blektori, po? Blektori, me shumica merën me blektori, për edhe punojnë në përpun qëtetit, po. Disa. E që ato që një punojnë merën ma shumë me blektori. Tani, ka ndo një pjesë të veçantë këtu në fshatë ku ata banojnë apo janë të shpërndarë në për fshatë? Veç një e kemi këtu poshtë, banojnë që qatej, a e shpija ka jetë, edhe tjerët janë në pjesën malore. Pjesa malore? Ku ka qenë fshati ma herë shumë. Fshati vjetër ka qenë pjesën malore. Pashtu këdhe me jene një gurbeqarë që këtu ku delë, edhe kjenë shumë i sukseshët nga Rovini. Përshëndetje! Si jeni, mirë, ju si jeni. Po, është edhe si që përmeni zotë i mami e cëtë marë së të shumë dujë. Mirë, ju si jeni, si ka në. Familja si është? Mirë, zorë që i shofë. Si është i të është të mshatë? Shumë mirë, më përqen shumë përqen. Sa ko ka që këni artë të mshatë? Une punoj në Kroaci, punoj. Familje jemi është në Kroaci që... Në cilin vend? Jemi me qitet bukur në Bregdet, Rovinë. Po, Kroacia e krejt të bukur, po, këtë të bukur. Ne jemi në Rovinë, jemi shumë qitet të bukur. Rovinë? Po. Ati jemi që 90 vjetë që jemi. Aha. Ati ka punoj baba plak, baba, po. Une, ta shë dhe gjalli jemi dhe... Tani ishtë të pia jo e cile ishtë? Të që e vogla që e bukur, asë jasë ati. E gjelëbërt? Të që e gjelëbërt, po. E mirë, shumë e mirë, krejt mirë a këto. Mirë, është të familjë, është të mirë. Ju mirë edhi? Mirë, sa fëmi keni? Kam tre fëmi. Tre fëmi? Edhe fëmijet janë jashtë? Shkoni me fëmijet jashtë, krejt jashtë. Kam të qikë e janë partume në Gjermani, gjallë në kam më këtu në shpi, është që më një jetë normali. Punëm në sezon, punëm e 6 muaj, 6 muaj rrimë shpi. Po, është e përmendit dhe zoti Muhamet. Po, zoti Muhamet i po dhe është e... Mirë, kështu, kur ke qenë i ri, ke kalu në për të rrugët, ka një ndonjë ndryshim nga e koha kur ti ke qenë fëmi në këto rrugë? Apo e njëjtë është kështu fshati? Njëjtë është. I qëtë? Nuk ka shumë dalim. Jo, qështu ka qenë gjithmonë. Ta shkërkone fundit është zbras,
Shumica kanë dalë jashtë njerëzit, s'ka punë, nuk ka këtu. Ashtu pak problem ashtu, po edhe nuk do ketë edhe në kohën e ardhshme nuk do ketë punë, se sa kundër shoh punës gjithë njerëzit emigrojnë jashtë. Po, krejt ikin jashtë. Djali më çon nikin në shkollë. Tani djali është. A, këtu shkon shkollë nipi apo? Po, këtu i kam pru, po. Këtu i kam pru. Ja si shikon. Po. Mirë, ju ku ishit të shku tash? Isha me dalë një kafe me pi, edhe të da presë zotin Muhammed me atë atje me pi një kafe. Ah, e po mirë atje. Po këmë përshëndes. Falënderit shumë për bisedën. Kalof shi mirë. Dite mirë. Zoti Irfan Miftari, më tha se po të kalosh në mbrëmje. Në qendër të kafenet mund të shohësh veturat më luksoze dhe më të shtrejta që kanë banorët, si në asë një fshat tjetër. Manica. Të dyja? Po, të dy që janë në Zvicër. Ato vinë verës me një mujë. Dhe të dyja janë treja. Dhe dimit vinja dhja, që janë di vlazni, ja. Shumica e shpive janë që kështë të mbilura. Po, mirë, tani, kur kësehen këto mërkimtarët verës, me siguri gjallëronë, po, shumë. Gjallëronë shumë, edhe ta e ndodhin në darës matë dhe të që duhet në u bo. Mi, këto shtëpijat janë shumë mira këtu të bukra. Këto ahengjet të darsmave i bëjnë shpia, po sërish ka një për restorante. Shumica i bëjnë në për restorante. Sepse këto veç mas i restorante edhe shpijat i paskat. Po, ajo e vërtet, është, ama i bëjnë edhe shumica, 99% mund me thonë që i bëjnë kretë në restorante. Prej kanës e kanagjegjet e qa takon ke darsma, kretë i bëjnë në restorante, i bëjnë. Po mirë, përse nuk vendosin që këtu fshat bëhet darsma? Po, shpijat e mdoja, ma pa duen të pastrohen, darsma ka të lovia, prishin sendet, në renda janë shpijat shumë moderne, jo? Ma mirë, këshu kretë, të lovia ka përcen në restoran. Edhe i kam baron. Po, restoranet janë, përmesu në atë aspekt, kem punu në atë aspekt që ti sjellën punët që të bëhen kretë në restoran. Prej kanë, kanagjegje, kretë ato që ka për darsëm. Edhe këtu ka disa shpijë. Këtu janë shpijat e djembe plaki. Kjo është shpija gjëse shtrefë. Që plaki ku bënë me dorë, tje? Është agja e shtrefë, apo? Po, agja e shtrefë. Agja e shtrefë! Ja kjo është shpija, apo? Ajde, agja e shtrefë. Kënë ja. E këtu jetona? Këtu jeton? Këtë të do një shmenda. Po jo, mos e do ikim. Vetëm këtheva të përshëndes. Edhe ta shumë si këtu jeton. Faleminder. A të kujtë janë? Përshë shpi. Të djembe ma janë ato. A, djembe. Të vizetaj, kapalaj. Mi, hajtë presim, kjo kush është? Nusja, nusja djali. Djali në qënë në... Bo, të shkoj në shkoll. Shkoll, dhe shkoll. Hajtë të kalu e nga dalë. Agjaj Shtrep ishte thjesht njëri prej shumë rasteve që e bënd të ndjen të dashuri gjatë familjes. Këtë e daloja në sytë e ti të përlotur. Shumë, për zotë. Agjaj Shtrep. Ku shkojshin në ujin, ka gjepa ka e mjalta, ku mirë shetë. Të mjalta, mjalta shumë e me. Ajo ishte mjalt bi, jo? Jo si këto mjalta të dishme shëqerë të leti bërë? Ajo ishte pastër bi, jo? Lisetë në të kushushim në kabeshkët nartë. Këtë katondin. I ke kaluti, ke esë në për atë fshatre? A ke esë ndo njëherë në për lisetë, se atë fshatë në të ndekë, malsisë? Këmë konë veshalë. Veshalë? 7 vjetë, gjalli va ka marru gjaminë. A, atje? Atje. E tash në veshalë, s'ka asë një njeri. E disi janë, bosh, s'ka. Kjo be, nuk të komirë. Po, se ka një krejtë. Jeton ti i lumtur, në një familje të madhe me një përëmbesa. Shumë faleminderit. Falderit e në juve. Gëzohem edhe unë gëzohem, ku të që në televizijinë, që shpejë qëtër, që e kusho të e të kjo shumë. Ajde i këntash. Me të mira. Ajde me të mira, kalof shmirë.
Këtu është lumi Vardar. Lumi Vardar, pasurie e fshatit. Pasurie e fshatit. Është shumë i pasur me peshk. Ka troft, peshk, ka? Trofta e Vardarit, këtë jenë shumë i njofët edhe në kohën e Jugoslavis. Mm. Edhe ta është ka poshtu. Ka edhe disa po, lojë tjera. Ka, dini për peshkim, ka që dalin peshkim bëjnë. Ka vinë nga jashtë, vinë nga jashtë. Jasht. Po. Ka dini par klubi, dini koncesion dhe kushin nga Gostivari. Edhe vinë nga jashtë, vinë njerëzit, këm pa duke peshkuo. Dhe thonë që trofta e Vardarit është një ndër më thonë se trofta e Vardarit është një ndër më të mirat. Një ndër më të mirat. Nga kualiteti mishit peshkut. Dhe veçarisht verës është shumë bukur se bie një farë erë, një farë ftofti, një flacësie bie. Pas ka pula që ti? Pula, të pulat janë mijat janë. Kjo vendin e kom bleju në para një 5 vjetësh. Po, e kom bleju për bashkëfshatari to. Qëfar u bën pula vati? Po, pulat i kemi si razonot, të zdim që apo bën. E pas taj a... Bëjmë ves! Bëjmë edhe ves. Bëjmë plotë? Po, dhe njerë ham ves shpi. Po, shumë nuk e di, unë ata i djali miret me ato. Edhe kemi një boks ati për qenë ku i mbajmë gjetim. Sa më pëlqen ki vend? Pashtu kemi një shpi një mërgjimtarit nga Zvicra. Po, e mërgjimtar. Dhe flumit. Shqip një sa bukur, bjen kjo pamje këndej pas. Kemi edhe një qenë gjyëti e këtu. Po nuk hanë. A, kafshonë? Nuk hanë njëzë, jo, nuk kafshonë. Në se frigo mu. Qenë gjyëtis. Sa të mira. Hajti shohojnë vezë. A, pas kam bo vezë. Po. E, po flotë paska. Po. Pse ka qumë? Sa vezë bëndi? Po. Sa bëndi? 15 në ditë bëndi. Ua, shifni kjo farë ngjyre. Ngjyre interesante. Shifni sa e mirë është, jeta në fshatë. Dhe përballë shohim xhamin. Xhamia është ndërtuar në 19 dhjetor të vitit 1997. Xhamia përfshinte sipërfaqen prej 3000 metër katror me shatërvan dhe hapësirë të bollshme, pronë të cilën e kishte dhuruar njëri nga banorët e fshatit. Hoxhi Ismet Murati, që nga viti 1997, ka qenë edhe në këshillin inicues për ndërtimin e kësaj xhamie, dhe për herë të parë, imami fshatit është edhe banori këtij vendbanimi. Ati pari e kemi mihrabin, është e pozicion ku falet 5 kohët e namazit, i prin imami. Nënën e djathë e kemi hytber, ati mbanë këshillat ditën e premte, kurse nënën e majtë e kemi qërësin, ati imami ligjeron. Kjo xhami Krekput është ndërtu nga kontributet e banorë. Vetë banorë. Po, ne për para kësaj xhamie, kemi pas një xhami, i themi xhami e vjetër dhe xhamia kjo e reja. Po, e cila është aty më lart. Ajo është më lart. E tërsi lindi ideja për të ndërtuar kjo xhami. Pasi që ajo xhami ishte mjaft e vjetër dhe ishte e vogël, nuk i plotësonte nevojat e qytetarëve. Gjithmonë të parët tanë bisedoheshin për të mbaru një xhami të re dhe atë me një lokacion tjetër. Mirë po, gjithmonë, problemi ishte gjetja e lokacionit. Për shkak se xhamia gjithmonë ndërtohen aty ku ka banor, dhe një vend përshtatshëm ishte zamet të gjithë. Vështirë. Vështirë nuk gjithë.
Mirë po, elhamdulillah Zotit, në vitin 1997, këtë vend këtu, unë xhamia, e fali një pronar, i cili banori i fshatit të Novë, me emnin Imrli Bilali, ja fali bashkisë fesë islame, plot 3.000 metre katror. Pa shumë. Dhe në këtë vend, dhe më thonë, minjer atë vit, u hudh edhe gurt e meli, e pat në himja tje shkrun me 19 djetor, 1997, u hudh gurt e meli. Dhe për një periudhë shumë të shkurtër, për një vjet u kompletu gjithë xhamia me gjitha objektet përcjellëse. U bo shëtërvani, u bo avdija, u kompletu xhamia dhe me të njëjtën datë, vitin 1998, u bo edhe hapje solemne e kësaj xhamie. Pjesa ai balkoni lart, që shohëm është për gratë apo ajo ja është për mirëmbajtjen e objektit, për pastrimin e dritare që lirshëm njeri mund të hesë të kulohet dhe të pastrojë. Kurse kjo tjetra nalt, kjo është e parapame, kur mbushet xhamia, atje hipin dhe falin namazin nalt. Për muajin e Ramazanit atje falen vetëm gratë. Po. Burrat janë poshtë, gratë e kanë himnin e vet dhe në taravi. Në taravi, po, taravi namaz, po. Kushta është e podrumi, e kemi mektebin, kemi zirat e imamit, zirat për musafir, zirat e këshillit xhamis, kjo është zira e imamit. Kjo është zira e imamit. Kënde kemi tash mektebin, klasa ku rrillohet mësim besimi. Ja për fëmijët? Po. Dhe të kemi dindrime, para dite dhe mbas dite. Para dite kemi prej orës 10, kurse mbas dite prej 1 e... Pa. Të Nova me lartësim bidetare 475 metra, me territor prej 5.3 km katror, daton që nga mesjet e hershme e deri më sot. Ky fshat i bukur, të shtyjnë që përsëri të vizitosh këtë zonë, dhe ndahet në disa lagje, si Haxhillar, Kuku, Agoli, Lashe, Rustane, Sharakate e të tjera, ku çdo njëra karakterizohet me shtëpi të bukura, çdo njëra më mirë se tjetra, të habista ajo që ka shihje. Banorët e fshatit të Nov, njihen si bujqë të vyeshëm me produktet, kulturat dhe rendimentet të ndryshme bujqësore. Ku sinonimi bujqësis, në fshatin të Nov është Sulejman Shefkiu. Sulejmani pjesën më të madhe të jetës e kishte kaluar në Zvicër, më pas e braktis dhe i kthehet vendlindjes me biznesin e ti. A ishte i përkushtuar maksimalisht për bagëtinë e ti, dhe çdo ditë për të, fillonte me kujdesin ndaj tyre, edhe pse sot, në fusha, mbjelljet janë më të pakta. Salop janë gjisej. Po, jo në dikun 12 mjetëse, 5 shera barse, edhe të viqë. Po, janë krejta këtu, o po? Po, qëfar prodhimi keni? Tëmë, rras Holstein, rras Qumshti, pas rras cilën... Dhe me thamë prej këtyne vetëm Qumshti në një. Po, vetëm rras Qumshti, janë dhe me bitë 1997, nga to këmë bo rri prodhi. Kam afër 30 vite që mirë me këtë profesion. Rrash 30 vite. 1993. Mirë, që kanë shumë. Shumë vite. Sepse ju keni qenë edhe plaku i fshatit më herët. Po, kam qenë dy mandate për plaku i katundit. Tani më nuk jeni. Është i tërkush. Kom bo kontributin për maqë sa u deshta e bo. Po.
kjo është. Gjetaria është profesion i mirë, është profesion që do të duash së pari, edhe është profitabil, nuk është i keq. Nuk është i keq, ja vlen, apo? Po, si jo. Mirë shpras prodhimi. Vetë fakti që unë e mirë 30 vite me këtë punë, të reguan se ja vlen. Është tradit familjare ka dhe më herët, apo? Jo, nga u lindi ideja të? Nga dashurien dhe vetë lindjës. 3 vite punova në Zvicër, 1999, 1998. Do me thënë, keni punuar jashtë dhe më pasi një kësyrë. 93, 2023, në katë. E tani, kjo është ajo cilën duhet të themi, sepse nuk ka si vendindja. Të gjithë ata cilët janë shpëngur, duhet këthehen këtu. A i cili donë, mund të arrijë gjithë shka. Problemi është se njëri kur din që ka donë, realizon. Po. Njëri kur din që ka donë, ka problem. Unë e di që ka dua dhe ondru realizon. Ja ka vlej. Po mbi gjithë, unë në shumë i knaqë. Po, mirë, qëfar prodhimi kemi? Prodhimi të tjumë shtit kemi. A fërësisht një mesatare, 20-22 litra në kohë. Dhe më thonë, prodhim... Sa litra bëndit? Prodhim ditore është 203-14 litra. Mirë, e qumë shtin ku shtë e blenë të një? Ska problem për qumë. Problemin, për moment, për qumë të ska problem. Po. Ka të arruar shumë mirë atë. Paguhet mirë, tash, po. Se për se po. Si vjetë po. Rikje qmimeve, këtë vit, ja ka vlejt shumë për juve. Se për ne që e blejmë. Thot, kush duron, fiton. Po. Unë friksohem pak prej love, po tash ja, nga të shkoj. Jam bukuroshe. Jam bukuroshe, po. Bukuroshe, po, moqë ashtu. E mirë. Jo shumë temperamente. Lopët janë, është diçka speciale. Gjdo lopë ka temperamentin e vetë, ka karakterin e vetë. Ashtu? Kanë në ato natyren e vetë. Edhe më janë bukra që janë ka. Janë, ja zakonisht bukra. Po, le ramane. Janë këtë bukuroshe. Krejt. Krejt për mi bukuroshe, gjithë. Mi dhe tha që në fillim bukuroshe, sepse unë habita kur tha bukuroshe. Po, janë bukuroshe, që? Edhe atë? Shumë, në me dua. E kush kujdeset për gjithë këta? Vetëm ju? Po, ka shumë angazhim, më ndjesë, drek, mbrëmje. Ska. Nuk ka, po si? Po si, njëre do të punoj. 24 orë ka dita. 14 orë pun, jëmë pak të unë, do të kjeme dhe kaqë. Vlau jëmë ka... Së me vlam bashkë Milan Zecë, me ndaj ka kaq. A tje me qëfar jemi marë? A është farë më tjetër, ja këtë të një, shëf të tjetër. Po, ma po. A është farë me vlamë. Të po punë dërë pinë të rejë. Po. Po. Kjo. E shisnim ndo një herë lopët, vicët? Jo, femra të ruen gjithë një, vetëm me... Femra të ruen, për riprodhim. Ta është fakti, 1997, i kom blej tre lopët e para, ishtë ratë holandese, Danimarkës dhe Gjermanis. Edhe pastaj pi ato i ruaj gjithë një kampënia. Kjo, kjo kam... Po mirë. Në qjera të reja, kjo janë... Lëpë të reja, si... Dimrit për kulotje si e bërë? Si kulotje, mas njëllë, janë gjithë një... Në shtalë të gjithë. Gjithë më të Po. Barin nga e mërën? Mërën nga fushët tona. Keni fushën tuaj? Mi, po, kemi 18 hektarë të këtonë. Wow, paski plot, du më thënë gjithë shka që në kajtë. Ma të e cilën u shqetë? Kemi tjonç, ushqime të fura gjele, misri bluar, me hime gruri dhe shtesa vitaminore. Që e rrasa Holstein, më thënë, a përsisht 25-6 vjetë, më ka shku përdore të ruaj si originalitet. Si rasa të kjumshtit. Më thonë, i shumë elemente të cilët janë karakteristike, është balli komplet i bardhë. Dhe... Balli i bardhë. Kjo mes i kokës e ngritur. Dhe e ngritur. Për dalim nga tjera. Po, dhe ka komplet ballin bardhë, të shef. Po. Më thonë, pike punë, deri në altë, edhe kjo është original. Kjo është pak e melezama, më në kjo është me genetik pastor, si dhe mos pika, si ka baba, si ka nana. Të në rrasa qumshti. Unë jam djetar i mshehur, i pa ditur i opinionit. Nga dëshurie shumë e madhë, në dëshurie madhë, që kam për gjithëtari, i kam rrujt. E më këllëzitau dikur edhe ai. Njeri u që ishte bënd të promovimin e kafshve në maqenin lindor, ai, Mrs. Roger, kush ishte, Amerikani. Panderit për mikpritje. Miss Abbott. Kalofshi mirë, miru pafshi. Gjithashtu.
Ajo që kuptoje më njëherë tek Zoti Sulejmani ishte sinqeriteti i çiltër dhe me një shpirt shumë të pastër. Përveç të gjithave, në fshatin Tenof ajo që të bie në sy kur je në këtë anë është edhe shkolla me emrin Gocë Delçe, ku pan disa nxënës të cilët argëtoheshin me lojra sportive. Çdo herë më shumë kjo anë shquhet për nga pastërtia që mbahet nga vetë banorët, por rëndësinë për ruajtjen dhe kujdesin ndaj mjedisit e mësonin edhe në bankat shkollore. Kjo gjë përcillej shumë tek banorët, sepse ishte pika kryesore. Fshati Tenof ka edhe shkollën. Në të kaluarën, shkolla ka patur mbi 200 nxënës, por me kalimin e viteve ka rënë dukshëm numri i nxënësve, deri në 107. Shkolla mban emrin Gocë Delçe, është shkollë periferike e fshatit Stençe. Në të hymë brënda, drejtori ndoshta është duke na pritur dhe të vizitojmë shkollën. Mirë dita, drejtor! Mirë dita! Sjeli, si kaloni? Do ju marëm pa kosot. Ska problem, unë kosëm. Kjo është shkollë e fshatit Tenof. Shkollë periferike. Kur është hapur shkolla e parë të fshatit? Në bazë të fakteve historike, shkolla e parë e hapur në fshatin Tenof daton nga vitet 1908-1912. Duhet të theksohet këtu se më së shumti që ka ndikuar në hapjen e kësaj shkolle ka qenë veprimtari dhe patrioti i shquar shqiptar Zia Elbasani. Zotria Zia Elbasani vjen nga Shqipëria, Republika e Shqipërisë dhe konsideruar si arsimtari i barë i kësaj shkolle. Të me thënë nga Shqipëria ka ardhë këtu për këtë? Po, në atë kohë kanë qenë arsimtarët nga Republika e Shqipërisë, edhe këtu këtë. Por, pas përfundimit të luftëve balkanike, edhe luftës të parë botënore, shkolla e Tenovës rihapet, përsëri në vitin 1921. Dhe pakëzohet me emrin Zgjimi, në thonë ka qenë shkollë rajonale, sot i themi si shkollë qendrore. Edhe ka ekzistuar deri në vitin 1925 si shkollë qendrore, me ardhjën e sistemit komunist kjo shkollë. Mirë, se pas emrin e pas ka patur pastër Shqip Zgjimi, ndërsa në krahasim me ditën e sot me Gocë Delçe. Po. Edhe në vitin 1925 kjo shkollë mbyllet si shkollë qendrore. Po, mbas sistemit komunist. Edhe pse në atë kohë kjo shkollë e fshatit Tenof është shkollë periferike. Me thënë, emri i shkollës që ka vitin 1925 është ndryshuar dhe ka mbyllur Gocë Delçe. Po, në fakt, për vitin 1921, në emri vitin 1925 është quar si shkollë qendrore Zgjimi. Për shatit të nërë. Më ka qenë rajonale, ka qenë. Sa i përket... Mirë, ta, po, sa... Cilët kanë qenë arsimtarët e parë të cilët kanë qenë? E, po, përveç, thamë se Zia Elbasani është arsimtari i parë i kësaj shkolle, ka qenë dhe themeluesi i kësaj shkolle, fshati nuk ka pasur arsimtarët e parë. Në atë kohë, se duhet për të njerin Sherazi Kadriu, Nexhat Elmazi, Gjevat Idrizi, Samet Emrullaj dhe Muhammed Olomani. Pra, këto jenë arsimtarët e parë, më thomë, pishtarët e parë të arsimit të në fshatin të rovë. Përkujtojnë ndo njerë me emrë të shkollës? Asilo. Çdo manifestim janë veste ardhë, çdo manifestim i thirim përveç të njerit që nëzik kadrimit. Mirë, në krasimit të kaluar, numri në zënëse ta shkerën dukshë. Dukshë. Në gjithë të gjithë. Sot në shkollën tonë kemi 107 në zënës, kemi 11 paralele, ku më tësot edhe në gjonë Macedone edhe në gjonë Shtipe. Do më në gjonë Shtipe kemi 9 paralele, ku se gjonë Macedone kemi vetëm 10 paralele. Cila klasë është? Klasë e ditë. Mund të vim, apo? Mirë dita. Mirë dita. Mirë si e ti, si kalon? Kjo është mësuesi, cilës nga? Mësuesi e 5 ditë. Pjesor, apo? Pjesor. Si është punosh me këta nxënës?
Mirë, knaci. Deci, ja. Paska plot, nuk paska shumë. 11 zanës, ja. 11 zanës. Po. Kush mëson më shumë, vajzat apo djemët? Po, edhe djemët edhe vajzat. Janë aktive, mirë, punojnë. Janë shumë të mirë. Dëmetë shumë, ja. Po, edhe është knaci, punosh me fëmijë. Po, knaci është, punosh të më shumë për kushtim, ja pak më të vegjel, më shumë kujdes do, po mirë. Objekti kësaj shkolle ishte i rindërtuar në vitin 1997 me vetë kontributin e mërgjimtarve të këtij fshati. Megjithatë, objekti ishte i vjetër dhe mendohej për ndërtimin e një shkolle të re. Pas gjithë kësaj kurore, do ndalonin tek qirshia mbitort, një tjetër pallaq që të maniste jo pak. Arkitektura e kësaj shtëpie është inspiruar nga ajo mbretërore. Madhështor është gjithçka në këtë shtëpi, si nga pjesë e jashtme, po ashtu edhe nga brenda, dhe është me një stil të veçantë. Shtëpia nga jashtë ishte ende e papërfunduar. Zoti Muhammed, tu kemi përballë edhe një shtëpi si pallat mbretëror. Po. Përveç atyre tek Agjisefa. Agjisefa. Po. Tu kemi një bashkëshqetarin ton, Idaver Kasemi. Edhe sa shtëpi i kështu të mdhaja kemi tu. Shumë bukra kemi dhe jo, ndoshta që ka kështu mdhaja, po pak ma të vogla, më të shpi kemi shumë shpi të mira. Janë t'jashtë zakonshme. Një ndërmarës në Zvicër, mërgjimtar, shumë i sukseshëm. Ashtu është. Edhe ka pas dëshirë me bo një palat vetë vetës. Shumë e ka bo. E, këtu kemi do garajët e ti, ku gjendëm vetura shumë bukra. Një ndër ato është një Lamborghini, që ka shkelë seftën më qënë i këtu në fshatin tonë, një në Lamborghinit më të mira. Dhe ne nuk patëm fatin, sepse banorët janë jashtë. Jashtë janë mërgjimtar. Ditën që ata ishin këtu, ne nuk mund të arritëm të vinim dhe t'i vizitonim. Po. Këto janë punimet veçanta me mjeshtri, kemë pru nga Turqia. Dhe jashtë. Nga jashtë, si që ishin e djekja Gjisefa. Po. Edhe ato punimet e jashtë me dhe të mrenqme janë të njëjtit, të njëjtit. Ndoshta nuk janë njëjtit mjeshtër, apo punimet. Punimet, po. Janë një farë lloj diçka e bardhë. Punime baroka. E bardhë me ngjyrë ari. Edhe on janë ndër shtëpiat në fshat më të bukura bashkë me ato. Po. Të Gjisefës. E janë shumë keq se nuk e kemi qelsin. Po. Nuk e di mos ka dhe një alarm, mos alarmohet dhe njëse. Po. Që këtë e ka himen dhe himes, që është ajo tira e përbashkë me shpijës. Edhe, timja është të mrekullojshme. Gjalli është shumë i ndershët, është human, për çdo nevoj, kur ka është ati. Prandaj, ndoshta Zoti edhe ja ka dhuruar gjithë të pasurinë, sepse... Ja, nuk e di më të imë, të Zotit nuk di më të imë, që shpija shumë e bukur. Nëse doni mund të në rrethit t'i kalojmë. Po, që ka shumë, shumë e dhe të gjithë ata cilët dëshirojnë të vinë fshatin Tenov, kanë edhe se ku të vinë dhe të vizitojnë të ashtë vitë të bukra. Nuk ka problem, se ne kemi, jemi, si pikë pari, jemi shumë i presëm miqën me dëshirë, me kratë hapët, me zemërt madhe. Vrejtë, jo. Ashtu si që përmeni jemi shumë mikë pritës, jemi. Banorët cilët se takuam fshatë. Po. Shumë mikë pritës. Shumë mikë pritës. Edhe për atë nuk është asnjë farë problemi për me vizitu dhe një shtëpi të nova. Unë jam bashkëshqetari këti, jam i larku, unë jam qëtë rëndë fshatit, ama nuk ka asnjë problem për me vizitu shtëpi. Tani kjo i bje hyrje fshatit, apo? Kjo është jo dalje fshatit. Dalje fshatit nga kjo pjesë. Në tjetër e fshatit, kurse himja kryesore atje ku keni hinë ju, dhe shon pas paki, atje fshati posedon edhe një restoran shumë i bukur, restoran Dasmash. Po, do mund ta vizitojmë do është apetit. Bashkim Dauti. Po ashtu pronar Zvicre, mërgjimtar. Krejt mërgjimtar. Që ka vendosë me u këthi nga Zvicre dhe ka investu shumë për me qenë një restoran ati. Edhe është një ndër restoranët matë mirë në Polok. Oktagon. Oktagon. Dhe adje dhe takojmë u dhecin e restoranit. Po pa tjetër, dhe të shkojmë atje. Këtë në tërguje ma shumë sende për vetë restoranin, dhe i din punët pak ma mirë atje, dhe që është jënë bodo punimet veçanta, ndoshtë të kjo rrët dhe qartë që jenë kanë zbukurimet mjaftë, pas ka edhe një dalje atje. Ka janë një familje janë, tutë një, janë Minxha, djali Minxhës, që është të afermit,
Po, edhe këto si ndërtimet mendoj janë shumë bukura. Rreth qark shtëpisë. Dhe gjitha me ndriçime. Rreth me ndriçime. E bardh me kolona ngjyrari që japin pamje unike. Shtëpia Ida Verë Kasamit, shtëpia të cilën do ta kishit mundur ta shihni vetëm në për filma. Për çdo të ndodhte më pas, syri do të na zinte në stallën e dhëmbëve të Zotit Samet Rushiti. A gjë Samet? Urno. Sa dhe në keni biliset? Kimi 150. Lot janë, a? 150. O, nuk tonë, po t'i pikin gjatë 34. A të? Qenë ka gëjë gjithë to? Ha? Dhe në që qenë ka? Në që se të vogli janë. Aha. Janë ka dhja. A nga dy? Ja, nga dy. A, pas ka plot to, sa të mirë që janë. Dele dhe deshka, a? Po, përzi, dhe... Qingja dhe femër e mashkë. E mirë, ju, sa vite ka që mereni me Viktorin? Po, pi... Baba i babës edhe ne. Në shtra ditë, me thënë, ka vazhdu. Ka vazhdu. Po. Tash, unë i mbajen e gjemët. Po. E dim rejtësia ka loni këtu? Po, mirë e ka në, mirë. Mirë, mirë. Nuk i lishuem dim një tiqë. Nuk dali një ashtë, ha? Ja, ja. Nuk qenë ka edhe shumë ftohtë. Nësa të mirë që janë. Tre mujë ditë në bajnë rilë të mbajnë. Po. Qëfar prodhimi keni për ty? Qëfar prodhimi? Për të derit të këllë peqarit. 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 Do. Këtë dhe edhe ne bëjmë tonën, këtë? Po, unë dë gjova se edhe djati... Po, në të qapëm, tonë më ljapë. A qumshtën? Qumshtë, apëm ke laktoze e apë. Po, krej qumshtë? Krej qumshtë, po. A më tash dheri sa janë shtjerat nuk i... dhe nuk i njelim, se pinë që ingjët pinë, në këtën. Po. E kur të shiten këto, atër të zonë me i mjerë. U, sa shumë paska. U, se ma frohet njënë. Paska plot. A ja vlen të merësh me? Ja vlen si jo. Lektori, ja vlen, a? Jo, të ndimoj e gjallit, që në gjallit ndimonë në ja vlen. Po. Në gjallit ka me rake, da. Tani, ju jeni banori këti fshati, a po? Këti fshati, fshati të nërë, po. E ne ma shumë ndimon fshati. Po, me kulatat, ma si asë njeni në folën, i kulat i katë tu, po, nuk e keni problem. Po, po, jasë kemi problemi që, po. Ndo më fshatarët. Këta janë, këta që janë lejë të këtë njëtë vogli. Cilët, këta më të veqëri? Një 300 të të që e kanë shumë veqët. E kur dalim në kulohë to? Stinën e pranverës, ha? Edhe pa? Një mujë ditë ndërën një qëtë. Se tre mujë në qëllit. Edhe... Në qëllit. Dil një herët, apo? Jo, po ka 9 orë atë i lishojmë. Ja të unë friksohën për këtë. Jam i friksohës. E botë janë. Janë botë. Qërko. E me qëfar ju shqeni? Po ne ju shqim me jonqë. Me jonqë. Kimi më qenë këntohën. Elbë, grunë kimi. Edhe grurin elbën krejt vetë i prodoni, apo? Këtë tonët i kimi, këtë tonët. Edhe silash kimi. Edhe silash. Edhe silashën tonën i kimi. Po. Më shtjerat hanë, më shumë në qenë grunë vë përzin. A është shumë angazhim? Po, është angazhim, jo. Pa punë s'ka. Po, pa punë s'ka, për është edhe knejci, apo? Po, e ne tash imi mcu me këto, ne e ne... Nuk në vinë shumë i zetë, më kupëtan. Po, tash a vinë pas nesh to, apo? Po, pas nesh, vinë pas nesh. Kujton se ti i shtim. Vërte? Po. E mirë, verës kur dilni t'i kolosni, nga cila pjesë dilni? Po dalim në fushën e fshatit të nof, s'na pengon kërkush. Nga i vjen fusha tani? Po fusha i vendin këllin, deri sten që ti kje këshu këtë mbëgjate, jo është. Edhe dalim malisë, malin e kimi tonin këtë. Po.
Nuk e keni as pak problem. Ja, ja. Tam lintat në marën 6 miliard tash e kanë bosim jetë. Po, tani me qumë si një konvenant. A, mirë, mirë, është një qumë si gjajti një arë në apagunë. Keni ndihmë nga shteti? Kemi, kemi. Kemi, subvencijat i marën në rregull. Po. Sot që i vënojnë pak, aman, as një motë. Po, është në rregull. Në skandal, neve se i kemi shkru me këtë si duhet, në rregull është. E që si dushe dhe për jashtë? Ka edhe jashtë? Po, dhe jemë për jashtë. E mirë, gjatë festës Bajramit për Kurban Bajrami i Maris? Për Kurban këtë në fshatin të në afishes, këtë katundarët i Maris. Këtë shatit i Maris, interesante. Njëmë 250 në fshat, ja. Jo. Kështë problem, po, po. Mirë, pas. Pas tash i fshatim dimon shumë. Po, pas ke edhe një përkrahje shumë marë. Po, po. Këtë fshati, asë njëni nuk folën keqë. Këtë i kom katundarët një shumë mirë. E tani këto të cilët janë me këto qingjat e veqër që ndrejnë tu? Po, ka në katë ditë tu edhe ma pa i lishën të atë. Sa ka? Kur kanë linë këto? Ka një 3 ditë. 3 ditë? Po. O, sa të mirë. Ki dje, ki dje. Dje? Po. Sa i vogët? E su janë ato dhe në shkërpinë të shtjera. Në në të ati i bëjnë. Pas ki dhe pula? I me një 3. 3 pula? Një 3 pula. Vetëm 3-a. Çfarë paqe të vish në fshat, i haron të gjitha. Jam pikërisht këto momente të cilët duken sikur janë të parëndësishme. Jam pikërisht këto momente më të rëndësishme, ato që në fakt në jetën tonë nuk i shquajmë çdo ditë. U krijua një atmosferë shumë e këndshme. Për emra mbi emra, atë se kush dhe si ka ardhur në këtë fshat, për shkaqe të ndryshme, për variantën që të jap një pasqyrë ose retrospektiv të shkurtër për përardhjen e veçanërisht për emrin në këtij fshati. Do të na tregonte zotëri Jakup Huseini, i cili ishte duke na pritur. Fshati ishte shumë i mirë. U la një përshtypje shumë të madhe, por nuk e kuptova pse te nov, nga rjedh. Pri kur daton ky fshat? Po sigurisht të dhënat për fshatin të nov janë kohët e vjetra, si mbas disa njohurive që i kam unë dhe disa kujdhënave, fshati Tenof është një vendbanim shumë i vjetër, një fet në këtë zonën bashkë këtu ku jemi dhe ne, ka disa vende që kanë qenë kanalet e vaditjes. Kanalet e vaditjes, po, nga cilë pjesë? Në këtë pjesën e anës së majtë, rreth rrugës regionale Tetov Gostivar, i kam bet emri Tenof për shkak se këtu ka pas edhe kalimtar të rastit, edhe mjetet e transportit kanë qenë të pakta, lëvizjet kanë qenë me kuaj, edhe sigurisht banorët e fshatit Tenof kanë bërë konak tine njerëzve, edhe fjala ka rjetë, ata kanë thonë Tena. Tena. Ndaleni Tena. Edhe prej këtu buron edhe fjala e fshatit Tenof. Sigurisht, ka edhe gojdhona... Tenof? Po, ka edhe gojdhona të tjera, por më e besueshme është kjo, për shkak se janë edhe mbetjet e fshatit ati ku ka qenë edhe më herët. Ka edhe të dhona se është edhe akoma më i vjetër fshati. Ka një pjesë e fshatit që quhet Kastel. Kastel? Nga cila pjesë i vjen? Po, është në pjesën Rëzmalit atje. Sigurisht e pjesë e ka lidhur edhe me fshatin Stenqe edhe me fshatin Gurgunic. Ati ka edhe mbetje të kalas, po kështjelës. Edhe fjala kastel në gjuhën latinë është kastel o kështjelë. Sigurisht janë të dhona që nuk janë hulumtuar, nuk ka pat interesim dhe kanë mbetur si gojdhona, kanë mbetur. Ta tila kanë mbetur si gojdhona. Pas kësaj, Jakupi ishte dhe menaxhuesi i restorantit me ambient më ekskluziv për dasma dhe evente të ndryshme, Octagon. Edhe pse nuk arritëm të takonim të zotin e Octagon Premium Palace, Bashkim Dauti, i cili si çdo banor emigron dhe çan kufijtë e suksesit dhe papritur e pakujtuar, hap restorantin më shumë stil dhe klas, me 1400 metër katror për 650 persona. Octagon. Jo më kotë mban këtë emër si ndërtimi formës oktagonit. Një lokacion i qetë dhe i përshtatshëm për të gjithë. Është i jashtëzakonshëm.
Dume thënë, në kuadrë të fshatit kemi edhe restoran në Oktagon, dërsa ju i menagjoni të gjitha këto. Përveç shtëpive të bukura, gjendet edhe një pallat tjetër, Oktagon. Si është menagjosh? Ti është menagjeri ti, restorani. Sigurisht, asë një punë nuk është e lehtë, por është një investim gigant, pronarët janë në një shtetë perëndimor, më saktësisht në Zvicër. Kushtet e punës janë fenomenale, mbështetja nga ana e tyre është e plotë, edhe është një lehtësim i madh edhe për mua, për të menaxhuar, edhe për punëtorët të cilët të shumëse të cilëve janë të rinj, studentë. Edhe vinë vetëm në kohë darsme, për shembull, se është nuk është restoran që punon gjatë gjithë kohës, është restoran që punon vetëm për sezonin e darsmave. Nuk mund të them që është edhe tani nuk është sezoni i dasmave. Po. Por gjatë sezonit veror ka plot apo? Gjatë sezonit veror është, domethënë, datat janë të stërmbushura, kërkesa është e jashtëzakonshme, siç u thash, edhe kushtet janë tepër të mira, domethënë është një restoran shumë luksos. Të gjitha kushtet i ka, është një investim shumë serioz. Edhe për atë edhe kërkesa është edhe madhe. Po mirë, përse më tepër? Oktagon. Forma e restoranit është në formë tetë kanëshi, oktagon, që e grek apo latinin, në këdi më saksi, tetë kanëshi, oktagon. Me sa duket, e fundi që përna për cilëte ishte perëndimi i diellit, si për të nëuruar dhe udhë të mbarë, si që dhe e patë, ja vlente. Kjo udhë shkoj e bukur si në një ndër, shënojë një në agjendë, tenove mikë pritjes, dëshurisë dhe pasurisë.